Inetre, inetre la ineglika. Mjaft! Qepe! Sa ka pa laeti? Për flokët si Elsa? Po. Po, të pëlqejnë tani flokët? Po. Shumë bukur, të kam bërë komplet si Elsa. Sepse ja kapa gjitha llojet e formave, nuk pranonte, tha i du si Elsa dhe ja bëra si Elsa. E që të shohim që s'kam bërë? Nuk ma bune si Elsa. Si kam bërë flokët si Elsa? Po. Jo. Po si i ka Elsa flokët? Ha. Si i ka? Elsa, Po. më të go Elsa të telefon. E ke aty Elsën, te për gjëgja jote. Me shumë fletë të telefoni. Po unë mendoj që ti kam bërë si Elsa, ti kam lëshuar, siç i ka Elsa flokët e lëshuara. Kupton, son ti kam do flokët si Elsa, nuk di çfarë ti bëj, kështu që do ja bëj modelin me extensionat e mamës, sepse nuk merr vesh, o i do si Elsa o s'ka. Tani t'ja kapim të bishtin e gjatë si Elsa. Të pëlqen që po të bëj mama? Mhm. Ti ka flokët komplet si Elsa, që mos na ankohesh më që si ke flokët si Elsa. Ke ndonjë gjë për të thënë? Qapa, qapa, qapa. Çopa, çopa, çopa. Kur një kur kur të të groj. Do pa rregullosh xhepin ti mua? Tiki tiki. Ta kapëm ishtalecin si Elsa, okay? Kjo desha. Kështu e doja, okay, e kuptova. Më ma kap kështu. Po, se po nëse s'ta kap këtë, hapet bishtaleci. Kupton? Hapet gërsheti. Kurse këtë mban ja. Wow! Komplet si Elsa. E, Një sqarim lidhur me Instagramin e Amarës. Instagramin e Amarës e kam unë, e përdor vetëm unë. Amara nuk ka Instagram fare të ka downloaduar në iPadin e vet, as TikTok, Snapchat, të gjëra fare. Thjesht ajo bën videot apo fotot dhe më nis mua që t'ja postoj. Kështu që se shikoj që që dërgoni mesazhe dhe flisin sikur është Amara, mesazhe me dashuri, komplimenta, po unë jam që i lexoj të gjitha. Amara është shumë e vogël për të pasur akses në rrjetet sociale. Instagramin që ja kam hapur dhe që prap e postoj me hope, e kam bërë sepse shoh që ajo ka talent për këtë pjesën dhe pse jo, mos filloj të ndërtoj një profesion që është influencer dhe që mendoj që i përshtatet dhe ajo e ka me qef, krahas gjërave të tjera.